Vëmendja në Asamblenë e Prishtinës të mërkurën është ka Partia Demokratike e Kosovës. Votat e nëntë asambleistëve të saj janë të domosdoshme për zgjedhjen e kryesuesit disa orë para se të skadojë afati ligjor. Këta kanë vendosur të përkrajnë kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Fehmi Kupina, por këtë nuk e bën edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, e cila lëshoi sallën, derisa pas pauzës 15 minutëshe në mbledhje nuk kthehen as asambleistët e Aleancës Kosova e Re. Pa ta në raundin e parë, Kupina mori 25 vota nga pokaç asambleistë që votuan. 17 këshilltarët komunal të vetëvendosjes, anëse qëndruan në sallë, nuk morën pjesë në votim. Kaq vota kandidati i LDK-s mori edhe në raundin e dytë, një më pak se numri që i jepte triumfin. Megjithatë, kjo shifër ishte mjaftueshme herën e tretë. Në këtë raund kriter është vota e shumicës së asambleistëve prezant, që të mërkurën ishin 42, 25 prej të cilëve e përkrahën Kupinën. Si kryesues, ju siguroj për një koordinim dhe bashkëpunim të plot ndërinstitucional, legislativ, ekzekutiv. Në rast se ky proces do të dështonte të mërkurën, do ta dërgonte Asamblenë e Kryeqytetit në zgjedhje, si falënderim për bashkëpunimin i parë i Prishtinës përparim Rama, përshëndeti dorë më dorë asambleistët që morën pjesë në mbledhje.